Kemi kënaqësinë të bëjmë një bisedë të këndshme me Arjeta Miftari Gashi nga Federata e Lundrimit të Kosovës. Mirë se erdhe, Arjeta. Mirë se u gjeta, faleminderit shumë për ftesën. Kem kënaqësi të kem në studio një interesante në fakt një skulptore pjesë e Federatës së Lundrimit. Është kjo më shumë pjesë e hobit tuaj apo? Realisht, unë sportin e kam dash gjetë edhe jo marrë edhe me sportin. Unë realisht kam qenë edhe pjesë e Federatës të Lundrimit Kosovës edhe vitet e kalura. Do me thonë, po flas tash pak, po dalën tem të Federata e Lundrimit Kosovës që nuk ka qenë shumë aktive, duke marrë parasysh shumë problematika që i kemi pas, por tani jemi mobilizu dhe kemi fillu me funksionalizu Federatën, edhe kemi organizu, do me thonë, me datën 26/6/2026, të shtunën në ora 13 në liçenin e Batullavës do të mbahet organizimi i aktivitetit lundrom më shumë, të kemë së bashku. Do me thonë, është ideja që ti mbledhim të gjithë të rritë edhe të reja, ti kemi bo ftesë që të na bashkangjiten në aktivitetin i cili do të organizohet në këtë ditë. Ideja pra, qëllimi i këtij organizimit është edhe promovimi i këtij sportit që dim në Kosovë nuk është shumë i njoftun, edhe ideja jonë është që ta promovojmë këtë sport. Na kemi pas edhe bashkëpunime edhe me vendet të ndryshme, vendet të rajonit, si me Maqedoninë e Veriut edhe Shqipërinë. Gjithashtu në këtë aktivitet, po dalë pikrisht në temë, në këtë aktivitet kanë me marrë pjesë sportist trajner nga Federata e Lundrimit Kosovës, gjithashtu dhe sportist nga Maqedonia e Veriut që do jenë prezent. Masandej për detaje tjera mojme të sfigu në vazhdimësi. Po, pa tjetër, po nisë dhe me thënë, kemi një aktivizim i Federatës me këtë aktivitet. Po. Do të kemi dhe me thënë, ka pasur interesim për vite, si është flasim për lundrimin në Kosovë, sa jemi të informuar për lundrimin, sa pritni ndoshta një interesim për të marrë pjesë në këtë aktivitet nga të rinjët. Realisht, si sport, ka qenë sport i ri edhe lyp shumë për kushtim edhe është sport i kushtushëm. Na për momentin kemi vetëm 4 lundra, po presim nga jemi në përgatitje të dosjeve dhe dokumentacionit që do t'i dorëzohet MKRS-s për licencim të Federatës. Edhe nga jo presim një reagim të shpejt që t'na mundson edhe të kemi një feedback nga institucionet tjera edhe nga, do me thonë, kompanite dhe gjanat edhe sponsor që kemi mundësi me bo një reaktivizim të shpejt sepse jemi te përvun. E dim që në 2030 do të mbahet edhe lojrat mesdhetare, Prishtina 2026, në fakt 2026-2030, edhe jemi shumë vonë në këtë sport, por shpresojmë të institucionet që ta kemi një përkraj adekuate. Besoj që kemi bo një informim ko gjatë madhe dhe jemi duke bo promovim, duke i falenderu medjave që po bojnë një punë të madhe, se ndoshta pak kanë dëgju për këtë pjesë të sportit, që është sporti i lundrimit. Ndoshta kemi dëgju për sportet e tjera në vazhdimësi që e kanë pas sukseset e jashtëzakonshme, por që e kanë pas një status ma ndryshe dhe një mundësi ma ndryshe, ndaj na, do me thonë, si federat jemi funksionalizu tani edhe po mundohemi që me hapa shumë të shpejt të bojmë matë mire në mundshme për vendin tonë dhe promovimin e sportit të lundrimit në Kosovë. Por, Arjeta, si sport, sa i plotësojmë themi kushtet, sa i kemi kushtet e favorshme në vendin tonë për zhvillimin e tij? Realisht, ne kemi, do më thonë, aktivitetin që kemi organizu, potencova dhe ma herët që do të mahet në liçenin e Batullavës për shkak të barkave që janë me velat dhe krijot erë, është mundësia për të kriju aktiviteti, për të zhvillu aktivitetin aty. Por nuk është që kemi një mundësi të jashtëzakonshme që kanë vendet e rajonit, po këtu ka qenë qëllimi që ne me bashkëpunu, që realisht kemi taku edhe institucionet në Maqedoninë e Veriut, edhe në Shqipëri, po ashtu kemi taku drejtorin e portit të Shqipërisë, dhe që na ka premtu që do të na sigurojnë një vend në portin e Durrësit, që t'i vendosim barkat, pajisit të gjitha, që ku kem mundësi të ushtrojmë edhe të përgatitim për lojrat mesdhetare. Do me thonë, kjo është një bashkëpunim shumë i mirë që kemi më
Shqipërinë edhe Maqedoninë. Edhe ne po mundohemi që të bëjmë maksimumin këtë drejtim edhe që të dalim me diçka që besoj që jo shumë herë e kanë dëgjuar, por që është një sport jashtëzakonshëm edhe t'jep kogja shumë adrenalin, që i ftoj publikisht të gjithë ata që e dojnë këtë sport edhe që s'kanë dëgjuar ma herët, me na u bashkangjit të shtunde në ora 13. Po, për gjithë ata domethënë që janë të interesuar të mirën me lundrim, të mësojnë ndoshta këtë sport, ta njohin, kemi shumë njerëz të kurioztar që ndoshta akoma nuk e njohin, po ndonjëherë momentin e parë kur njoftohesh me një sport din bë ndoshta edhe profesioni i së ardhmës. Si është mundësia për të bërë pjesë e federatës? Realisht ne kemi pas edhe të hapur si mundësi për çata është aktiviteti që kemi organizuar edhe i kemi ftu publikisht që më na u bashkangjit edhe aty jemi të hapur të gjithë ata që kanë dëshirë me na u bashkangjit edhe me qenë pjesë e federatës, qoftë edhe prej moshave, prej 10 deri në 16, prej 16 e tutje. Do me thonë na jemi të hapur për bashkëpunim me të gjithë ata që dojnë këtë sport edhe kanë dëshirë me njoftë ma përsafërm, kanë dëshirë me qenë afër me neve, me pas një bashkëpunim, na jemi të hapur gjithsesi. Pra mund të orientohen po tek Federata e Lundrimit të Kosovës, patjetër. Dhe pastaj mund të bëhen pjesë e federatës. Ndërkohë, si është menduar pra treguat që kemi një aktivizim të federatës, cilat janë menduar aktivitetet e radhës që do të bëhen për pas këtij aktiviteti që e kemi. Ne e kemi planifiku këtë aktivitet dhe disa aktivitetet të tjera që i kemi, duke përfshirë në planin e punës edhe bashkëpunimin me vendet e rajonit, edhe me pas e ma hollësisht, do me thonë, punën e aktivitetit një bashkëpunim mes Maqedonisë, Shqipërisë edhe neve. I kemi pa deri ka fundit e torit, 4 aktivitetet që kanë më realizu, po thëmë gjithmonë duke pas shpresë tek institucionet, radhë parë Ministria e Kulturës dhe Sportit, edhe të tjere që na përkrajnë se pa ndimin e tyne na nuk mund të me ecë për parën edhe me zhvillu aktivitete. Kështu që uroj që të kemi një feedback nga ana atyne dhe të mujmë me ecë për para dhe të promovojmë këtë sport që është shumë i rëndësishëm, po që realisht është shumë i shtrejt, se ne për momentin kemi vetëm 4 lundra të federatës, i kemi edhe 4 donacion që na ka jep Kroacia, edhe po presi me i sjell, do me thonë jemi në proces të me i sjell në Kosovë edhe me mobilizu për me bu matë mirën për këtë vend. Përpos Kosovës, pra dhe me thëmë përtreguat një bashkëpunim me Shqipërinë, besoj edhe ndoshta edhe për pregaditje të ndryshme që do të bëhen për lojrat olimpike, lojrat mesetare, në fakt, keni do të ashtutoni dhe me thënë këtë bashkëpunim, sepse Shqipëria ka terine ndoshta edhe më të përshtatshme. Po, Shqipëria e ka terine, po, për pikrisht për këtë, na kemi, do më thonë, para disa ditëve, kryetari i bordit, i nderuar Ramadan Selimi, ka qenë dhe disa kolegë dhe antarë të bordit dhe sekretar, kanë qenë prezent në një takim zyrtar, dhe i ka premtu që do të jetë shumë bashkëpunuse dhe do të na mundsoj çka do që na ofrohet për shkak të, do më thonë, se na e dim që në Kosovë kemi pak të mundur për shkak të kemi det edhe gjanat e tjera, por në liçenet, si liçeni Batllaves, besoj Badovcit, e të tjerë mundë me shfrytzu me një aktivitet që neve na jepet mundësia. Patjetër, dhe interesimi nuk uroj që të mos mungoj i të rinjve për të bërë pjesë e këtij sporti. Unë do doja ndoshta edhe të flisni pak rreth lundrimit, çka e karakterizon si sport, pse duhet miremi me lundrim, çka na ofron? Realisht, unë konsideroj që në radhë të parë, si sport është i shtrejt. Do më thonë, pikrisht po ndonë ati kjo, sepse karakterizon se është shumë sport i shtrejt. Edhe tjetra konsideroj që ka një adrenalin të jashtëzakonshme. Nuk e kemi pas ma herët. Pse duhet të kemi është sepse ne mund të bojmë garat dhe të marrim vendet e para në botë, sepse nështë kemi shumë talenta në pjesën e lundrimit, po që asnjëherë nuk kanë pas asnjë mundësi. Do me thonë nuk ka qenë asnjë federat ma herët, nuk din të ku të drejtohen, sepse unë kam pas kolegë dhe miq që kemi diskutu kove të fundit edhe kemi thonë,
qysh bre nuk ekziston një federat e tillë që munde me bo sepse është talent i jashtëzakonshëm. E realisht kur ju tregova që është edhe po funksionalizohem edhe po mdo me bo më të mirën atëherë, është shumë mirë sepse po kemi nevojë sepse është një farë adrenalinë, një farë dëshire, pse mos më ofru njerëzve një diçka që ti ki mundësi. Do me thonë që kjo është qëllimi jonë që mu promovu sporti i lundrimit në Kosovë edhe me bo më të mirën e mundshme si në sportet tjera, sepse konsideroj që kemi shumë talenta edhe në këtë fushë që si kemi halat të zbulum për shkak të aktivizimit të federatës dhe uroj që sa ma shpejt të ndodhin gjanat e mira dhe të kemi një promovim të mirë në këtë drejtim. Ndërkaq pjesë e federatës, besoj janë edhe profesionistë, të cilët i ndihmojnë pastaj për gjithë ata që janë fillestarë ose që dëshirojnë të mësojnë lundrimin. Kemi trajner të sporteve të ndryshme, edhe kemi trajner që kanë edhe klubet të sporteve të qoftë, do me thonë, s'po e ceki me cilë, po do me thonë të sporteve të ndryshme, po që janë trajnu edhe për pjesën e trajnimit për lundrën në Kosovë. Do me thonë që kanë përfundu edhe në Maqedoni dhe në Shqipërinë, bashkëpunis me sportistët atje. E thash që na prezent kemi mi pas edhe 10 sportistë Maqedonisë Veriut, edhe ata sa do pak kanë një farë adrenalinë pak ma ndryshe, edhe është shumë interesant, unë konsideroj që është një sport shumë interesant i ri në Kosovë, që ka nevoj për përkraje, ka nevoj për gjithë shka që të ecim për paran. Pa tjetër, unë, Arjeta, ju dëshiroj juve shumë sukses në promovimin në radhë parë të këtij sportit të ri, sepse në radhë parë kemi nevojë që të promovohet sa më shumë dhe pastaj shumë të rinj të bëhen pjesë të këtij sporti, ta zhvillojnë dhe pse jo të tregojmë sukses, sepse kur vjen puna për të përfaqësuar vendin ndonjësisht, ja sportistat e bëjnë këtë gjë ndërkombëtarisht për vendin tonë. Artistat janë në top. Kështu që është ndjenjë jashtëzakonisht e veçantë për mua dhe privilegj që t'jem pjesë e kësaj federate, edhe si artiste e di atë rëndësinë e një sporti edhe një promovimi të vlerave që na i kemi në Kosovë dhe do të mundohem të bëjmë më të mirën e mundshme, kështu që edhe një herë publikisht i ftoj të gjithë ata që ju duket interesant, që kanë dëshirë me pa gjana të reja dhe një sport shumë të rëndësishëm dhe shumë i mirë, që të na bashkangjitën të shtundën në orat 13, do me thonë, edhe t'jenë pjesë e një dite shumë të rëndësishëm për neve dhe për gjithë. Faleminderit shumë medjave, faleminderit juve, gjithmonë në shtëpisë të madhe Dugaxhinit, që na ka përkra, më ka përcjell me vite, kështu që jam mirënjohës pafund, ju falenderoj dhe ju mirëpresim edhe në aktivitetet e radhës. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë e ty, e dashur.